Bistaliaj ofendon rënd Olta Gixharin. Nëse menduat se ai që ofendon të doli nga shtëpia dhe gjithçka do të shkon të lule të rëndafila u gabuat. Një episodi turpshëm do sërish brenda shtëpisë e Big Brother ku banorët nuk kanë fre në fjalore veprime. Por sërish, Andrea në TikTok i cili në përmjet një video të regon një moment ku ndoshta shumë prej nesh nga ka shpëtuar. Olta po bisedonte me Kristin kur kjo ikë në shpinën a i dritohet në përdhëm me fjallën ikë moj. Një tjetër fjallor rrugë dhe i turpshëm, ardhur nga një person që produksioni e shetë që artist dhe mundje hapur, e madje dhe inteligent.